Dollar. Si pa lojë hiç që ki marrë 800 dollar? Kam bë një tre loja me dinemi kamionist. Shefer. 604 plus 135. Në gjytë mu 1500 dollar ato, merë 800. Kam njerëz zona shoku, më zhyjnë fort mu më bish. Se jam se këta, unë i lidh këta më gjumë më bish, kreti kam mujtë në gjumë. Ja fus gjumë shtonë dhe e fitoj lojën. Unë edhe Aleksin e mujtë qërë të motën. E kam mujtë, e kam për ta mujtë prapët. Po nuk hinë si i bëj intrigë, sa ti kam i bëj intrigë. Kur s'kom, pa dini unë për vete, kum pas mujnë ma të fortin e kum pas, që muj me thonë, afër 32-3 mijë. Ua, cia, po jo, përdor një TikTok-u në bish të bo ma bet. Që do me bëj lojë shefi e funi. Jo, re, jo, ik se më degeneron, ik. Jo, re, bish. Po, ik se po vjen Fabio se na nis ftesën, pastaj. Okej. Pa prisim 10 minuta, po Jam i fortë unë o bishë. Ta rrinë të e, këta morin o bishë, këta kanë 3000 vjet live, morin 600 pikë, o vllaj. Jo, dy pas kë njerëz fuqishëm, o vëlla. I kam do me adresa fake, në e motër, ka 2 milion mi gjynë që të. Ka 2 milion coins. Me nënë e motër mja sherë njonës, 2 milion. Kur një temë s'kum marrë 2 milion, kum marrë 600.000, 700.000. Unë me Aleksin e bona lojën 4 milion o bishë. Do t'i bëjnë e intriga ti Alex Vish, do azana i ditë, e clean killer, what's up, bro? I'm drinking, bro, look what I'm drinking. Unë, o, hotin i poshtër me emër, o vlla. E di, o vlla, po unë për veti, për mi bo 160.000 të pasta, du të me punu 6 muj ditë, për mi qitë anash 160.000. Po do të me punu, mo bish, po kam shok, mo bish, kam quna, repst. Në e motë mja u sherë, shtesh. Nja 10 luana vinë, shtesh. Nuk e di King Patrioti do të theni sa ka marrë ai. A kështu Viktor, sa ke marrë në përgjithësi, sa ta merr mendja? Me rap Krejt shtëpi. TikTok-un, E, mos më trajnë hiq 800.000 dollarë, bish. 800.000 dollar. Katër adresa të bish, se më janë bloku katër adresa mu. Kam zhujt një në katër adresa që ta kam nivel La bash 30. Allah ta bëf zoti më vëlla. Kam zhujt nështë një 100.000. Në katër adresa. Pas ki marrë shumë, ja pas ki qi motër më vëlla. Vet? 17.000 o bish. 17.000 e varzja? 17.000 në anë e modra kam blesh, 17.000. Po kam një mu, sa rren, thot kë, po, që e hallin tem ti o bish, hajt, respekt, faleminderit. Ba like ti që atë shkrimtar fali, je nish, bish, Allah. futi edhe një shumë. 17.000 vetëm për dorë. Jo, pa shku ka unazat e këto, këto kam edhe tjera, vetëm bezelikur. Me të vëlla, qeros i Romës, respekte. Po unaza? Unaza ka bë 3000. E kam bë me porositje, 16 thika ka. Qa ka? Thika, thika, të prefta, 16. Po, e shoh. As ta prosin gjirin Gjoni aty clean killer të shkojmë t'ja marrim Texas me zot. Qeros. Po, King, unë shumë jam Lucen, no King. Shumë jam. Po, po te ki pas edhe një varze. Që aty e kam? Ajo, sa bën? 24. 24. Po jetoj në Miami më bish, nuk jetoj në Allias më bro. 17 kjo. 3000 unaza, 40, 45.000. Që të këtë cicërë. Po ja pas këtë qi modu vë 45.000 vetëm Flori pas këti. Po që të bëj o bishë? Rolex, Ha? Ja, nuk e kam heq Rolexin, ma i kështu digitalor më vinë mesazhet. Po. E nis të kuptova vëlla. Po thujnë që atë unë ku më rrohet leshi mu për të rëbish. Asë ishin rëpë të motrën një blej lagjen që tash. Rolex sa të ka bo Rolexi? Si vemo, vetëm venë shta, Apple Watch. Një blej lagjen në unë e motrën. Jo, bra, ty vëlla të lumt. Shive e shif. Sa janë aty? Nëse dire. Ore ti pas ki bo lek. Po këta kanë menën me u sha, bëj. E kanë menën me thënë tha ky thaj. Kanë menën tha ky thaj, o vllej. Ta kanë menën në met tha ky thaj. Tha maca, tha poli, tha ndreca. Ta nuk e kanë menën me bo gallata, me qesh, me gëzu, me bo lojna, me gëzu popullin. E kara më bish. Po hajde të shohim një mos po fitoj unë në një lojë. Fitoj, nështë ta fiton në bish. Jo, ta këshyrim kështu koka më i fort, nëse ti qenë këtë që i Po fort. të na njoni a çuna është tash herë, ma lidh fort aty. Ma lidh herë. Kam nej patriot Po çto. më bënë në patriot ta nxjerrmi edhe Na në marrë. clean killer, po të herë clean killer tregoj herë. Po, Daniel, Prej New Yorku çto herë fikja dritat. Ore, ore, ta që Mujt çta prej kam zot zjerë. ta që mirë. A e ta këshyrim e ta blejmë edhe në Po një të varë. herë herë tre çto herë fikja Ore, dy dritat. qenka, ore, dy qenka. Më fiksoj kjo prap mue. Po, easy man, faleminderit atë zio. O, po, si më zhujnë lek. O, po, 300 dollara bishë. E di por, 300. Clean killer from New York City, o bro. E çuna prej New Yorku, o bish. Ore, ti qenka e fort me vërtet, o njerëz. Kardera prej New Yorku. O njerëz. Në e motra, edhe kryeministri ju treme trep. Me nënë e Da motra, ti që dëroj, o vëlla. me nënë e motra. Çfarë çuna është janë në metre. Mos lodi. Ma Si deri nënën edhe kryeministri ju treme trep. O Daniel. Janë të çuna shto çuna si njohin se mi njoh trep. S'dalin kur në internet trep. Se me dal këta në internet, u e pik djalin. Respekt e vllai pas ke shok të fort për kokë familje. Me nënë e motrës, e si shef kur me dal në internet o met, mi pa çfarë çunash. Me rëp të shtëpisë bi zhyca New Yorku tremen. Na, nuk i gjun Viktori vete, se është, Jo, janë çuna çto. jo, shifër Ja, që dy veta çuna, i ku mendja. A, ta këshyri unë po ta marrë me këtë lojë. Atja vem një story, a do me të vum story o met, rrit drejt o met, vejmë story, tu shek shtë, Prit, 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 tre çuna, për tre, Prit, vetëm ma me diskriminim, pikë, prit, vetëm ma me pikë, prit. Shive tani për tre që kanë me të bëhen çuna. Diskriminim loje 400 veta çuna. Diskriminim loje. Fike dritash. A vlla? Diskriminim loje do me thënë fike dritash në lojë. Qa clean killer, o vlla, se s'të kuptova. Clean killer është një clean killer do me thënë vrasës i pastër. Po më vlla, kuptoj, po më tha një gjë se kuptova. E, çuna, për tre, çuna, për tre, për tre, për tre. Ku të na njonim sekond funi, çto fikja dritat që kësaj A po loje. më nuk fik dritat ti 22.000 pikun me Me ta 5 shu 50 mirë. Ore e qone, po s'është Në mundësi. në motë, ta të fikin jetën ashtu, i këta janë kretë me leko aty. Kur ti hu, Janë se nuk ka Zvicrë. Kur ti të tjera, o vlla. Po mirë, vetëm testova, ik se qenë Ta këtë. janë të merë shoku. Qa kozaku se rrejta nditën të lyp lule, 7 pik, 8 pik. Qenë ke fort më rëp shtëpia, po prit Jo, lozë. unë qëm i fort, janë këta kardera trep. Ti qenë ke i fort më shok. Janë këta kardera trep. Janë flak në anë e motra. Clean killer s'ta kuptova pyetjen o vlla. Janë çuna tjerë këta shoku. Janë çuna prej Manhattan, o bish. Prej Manhattan. A dhe ik, a ne ka erdhe. Por e ti qenë ke i fort më rëp shtëpia, tani e di pse e ke ble varzën ti. Po unë jam deshë bish me pina i madh se unë ti thu me pi varzën, o bro. Shi modën 500 dollar i pi kokainë natë, o bish. Pse je tu pi viza? Jam të pi, o bish, se më hiku jeta djali mirë pa lek, tani e kam në shure. Pa që atë vinë viza, Viktor. Që të vynë, ja shi shërë, qetësohesh tu. Rrit aman e vishë, qetë. Një gotë dy alkohol mirë jes, të vinë viza. Jo, në mu të po s'ja futen në një në darkë, si e zrahat ma, bi, shka bukur se s'ja këmak ma, po. Familja s'me prek me dorë, po ko kalamajve. Unë vetja fot se më traje shoku, i shi Ja motre. se s'ja futi. Unë? Ja, re s'ja fut kotë. Okej. Po e, si dihet, e kur të bën njeri lek edhe i pin. Po ba lek do të pika robi. Pi robi dhe prej hallit të bish. Jo, pi halle dush me pas lek me pi, vlla. Po kena shok më bol, nuk na lanë pa harë bukë bish. Ore, po, nuk është buk ajo, o Viktor burri. Nuk është buk ajo, o Viktor burri. Jo bekimër. Por e ti qenë ke super i fort, ta provoj edhe një lojë edhe kështu rrina, bëj muhabet. Se menon që bosh i fort lojën tjetër. Po ta lënë vetë bish, se që do të fik dritat krejtë. Ore, Viktor, në gjëvllajnë. Pa le ma bish, mos. Pa le ma bish. Qyre, vlla. Qa ke më uzër ma bol, se na të ma bol. Re ma bol, futi se. Qa ke? Ma bol, se na s'kena hi më me bol gatresa këto, kena hi për shefër. Por e vlla, por unë s'kena hi as musha, as kur gjë. Jo ma bol, loja e funit të çuna. Loja e funit, thot. Gifti i parë për tre çuna, gifti i parë për tre, një tërmet i herë tash, fik një ma dritë. Spinki, spinki shirin, ka qeni të folë me rëp shpije. As bidon. Parë për tre çuna. A që ki talkarin kështu bën, se ki nuk konzumon asgjë. Unë e shumë modën, edhe munin e haqë tash. Gifti i parë për tre çuna, gifti i parë për tre, futi më bol 400 vjetë, futu në një tjetër. Futu në një tjetër më bol. Ore shok të mi, vetëm like apo ni. Bravo, hajde provoj ti të tjera, po. Jo vlla, unë nuk shkoj në 5 vlla. Këtë bolet i ta shikur, Unë dhe gjys. pas në shafrë të motrën. Hajde provoj. Njerëz vetëm like. Hajde provoj ti. Vetëm thirr në telefon për ti shkarter edhe në del. Po leo Viktor, pse po le më vlla, qa mirë është me njerëz tani. Po le më vlla. Mos u bën djal negativ. Barbona mishë. Po leo vlla, tani don mi akthy çdo kujt, po mirë. Ere tre njerëz, ere tre, ta blej edhe në një varzë. Tre vetë për një hirje çuna, herë tre. Në një varzë ta blej. Herë tre çuna, tre vetë për një hirje çuna. Pik një dritën shtari, ku i kam shtë çuna. A kom që shtot Viktoria, a kom naj shok. Ku i kam shtë tre shokëri, tre veta çuna, tu. Tre veta çuna. Tre veta patriot. Edhe është vonë në vishtën një. Jo, vonë nuk është, shqiptarët janë gjithë aktiv. Së shenë aktiv. Për tre çuna loja fonit, po të o Big Mirë dita herë fonja ja vjen shto flodroja najer, tak 15.000 për heri. A e plotësove drëndafilet. Jo, li kam plotësu ka herë për tyre. E unë të pritja. Pa e që i Po plotësoj. do të plotësoj? Pa e që ja, plot në një. E sa rrit kthehet na prapë, ja. Me rëp shpije mi plotësuar. Problemi është se s'kam qenë shumë aktiv unë me loz. Ajo është. Për tre çuna, për tre, për tre, për tre. Po të më bona njani shto fike e dritët më bo. 400 veta, ku janë më këta çuna, ku janë sot këta çuna? Shefonin, po të na Pre ti që e ke zgjuar o vlla, ti pas këtë topin me para, ti 50.000 pound, 50.000 dollar flori, banesën e ki super apartman e ki aty vil. O çuna, për tre, çuna, për tre, për tre, shoj nga gjumi, foto lemeja i gjajer, pikoje. Po. Ja, si bën Viktori, me në fshije. Ore, kam me të hotu shit loj, po prejtre. Po. Ja, re, iki kjo loj. Shit loj me nën që e fiton? U ma merr mendja që jam të fitu. O njerëz vetëm like, ai lutem vetëm like, zoti të rujtë, edhe ti ju vëlla gjithashtu. Mendon që të fitushit lojrën? No, no. Vëlla, shpresa vdes e funit, nëse s'men shpresa njeri vdes. Okej. Rëpë Bekema menon shkësat e fitushit lojrën. Vëlla, unë tani O kanë dalë çunat janë bë ta për disës, janë këtorët. Jo, nuk i gjun vetë, s'ma merr çështë. Unë, ja shi shërëp ta si pikë, si ashtu i vetë. Unë një telefon kam. Unë s'maj tre telefonat, të kanë rrullu ty live-in kënejt të si që bojnë këta tiktokistat. Të humë kohën të kanë rrullu mileti, nuk shohin hallet e veta. Unë bish. O pse, o pse o Ali, o Ali, Ali Rexhepi, pse na shan nonën dyve? Qa qajtë më? Na shaje më po, e bie, bie. Po. Pse më vëlla? Pse të ka bo nona em? Shaje mu nëse të kom bo naj gjë. Shaje më bo, a bo atë rahatrë. Ja, do me degjeneru. Që tani thomë në veç publikës me qa këtë e ren, atë shajnë këtë ren. O çuna vajza falem. Ja nisin me qa me në rend. Komentu, së djali, po më rrinë punë tonë, o bor, lemrat. Bona më bor, bër, bona më bor. Bër, bona më bor. Ai jare, pais. Po i që merresh me ta që ti shash. Kanë qëna bor. Po, vëlla, qenë kej fort, më rëf shpijet. Lule për ty, thotë. Jam i fort aty me drejt. Më rëf shpije, a si ta bojmë na? E bojmë naj dat, naj big match? Mirë. Po, mo, a guxoj me investu? Ja, më bor me popull, se me gjysh ashtu del loje. S'bot loje. A do loje bish nëse mrama, në 10 me Jo, jo, kështu, e bëjmë kështu. Gjo, Viktor, a më len të rikthejna pak një listar të vogël, një njava, kupton? Po me story, më burr, me popull. S'kam lujt mot, jo, vlla. Me story, më burr. Hajde edhe një të fundit, hajde ta marr. Hajde, veç edhe një më, e ma jep edhe një shans. Edhe një shans, do ta këshira mos ta marr. Po me story, më burr. O Viktor, ti i paske gati këtë njerëz të vlla. Qenë gati, më burr, më respektojnë, më burr. Po ajo të tham se ti ke qenë aty, ti ke los vlla. Ja do lojë nesër mrama në 10 darks. E çfarë do? Pa dënim, veç kush fiton më i pari. Ose me i luan. Në ta ashtu bën. Po nas luani se nxjerr, do të më shku me i mush me të gjithë pika pika. Jo, pa luan atëherë, nuk e du, pa luan. Jo, e ta nisun luani, nuk e që s'pika di kartelës ta fus. Ta A nis do luani. bëj tek luan. Po ndoshta fiton aty, se kam disa inat çfarë kam unë bish. Jo, re, paske njerëz të fortë, o Viktor. Blej këtu Jo, do. kam inat çfarë bollër, gati krejt TikTokun e kam kundra. Po pse? Po si ju vjen inat më por jetoj në Miami, nuk jetoj në Elias. Po, re, qa ka dhe se jeton në Miami, Po pse? ka më bor, be, si s'ka më bra. Pastaj krejt femnat janë ke Moisia, vajzat. E di, o King, patroni. Krejt vajzat vinë ke Moisia, njerëzit e mirë vinë ke Moisia, çunat vinë ke Moisia. Unë i fost edhe në dritare, si 1000 vet, 1000 vet me pas i fost në dritare, popull thjesht. Nimoj këto të varfrit, javë për javë. Unë kam life ndryshe shumë. Përshëndetje, o Besi. Unë kam një life ndryshe, zia. O mirë, o Besi, e kuptu më vëlla. Përshëndetje, vëlla. Ndash loj nesër mrama me dënimrat, me story, vej story ti, story unë. Ble pa kohë. Një ditë më po se çohet lojë e madhe, pastaj kurse për një ditë nuk çohet lojë e madhe. Na do na vinë ka 3-4 Jam mijë kohë vetë. nesër, të los pak me Fabin, të los pak me çunat. Edhe ti rikthehem ca njerëzve që i kam këtu. Kërë që, a të kupton? Po para ditën me hy me marr 10 doreza me vu me story e disa të vinë më por. Të vinë. Por ato të kapi ca doreza dhe unë, por ato të thëmë. Po shesh duhet ven story sot ti, ve unë story tani. Story, të loj me ty në dark. Hajde të marrë në telefon pastaj. Po është zotën. Ore, kam... Gjo, o Viktor, ti e din se e fiton lojën, unë e din se ti e fiton lojën, po... Jo, më burë, nështë edhe hum në anë e motra. U ka herë në shënë gjana të bishë. A ki momental kundërshtim?